E keni pa sa shumë më shan mu Saliu tani? E dini pse? Që t'ju prishje menën ju, që të thote që Sadri Abazi, e din ai që influenca ime në Dibër është shumë e madhe dhe thot t'ju mushi menën dibranve që Sadriu është burrë i keq, prandaj ju mos mbështesni Muharremin se Sadriu është burrë i keq. Po s'lidhje ka kjo, e sikur të jem unë burrë i keq. Po për fat e kam tregu me fakte, e kam tregu me burrëri që para dibranve jam burrë i mirë. Po para Saliut s'kam si t'jem, se kudo që kam shku Saliun, e kam mund. Tani, kjo është e gjitha. Dhe pse e kam ndërmarrë këtë hap? Që ta muni prap Saliun. Dhe t'i them, o plak, rri atje në shpi, zenin tat nuk e mbron dot ti, fol sa dush për Sadriun, për Edi Ramën, për Muharrem Ramën, për Damian Gjiknurin, për Saimir Tahirin, fol sa dush. Nuk e mbron zenin. 25 vite e ke poshtru shqiptarin. 25 vite. Edhe thot, mos o komunist Sadriu. Ore kush ishte komunist? Saliu a Sadriu?